i vendosur si kur më parë doli para një beteje të madhe. Kryeparlamentari Talat Xhaferi nuk u dorëzua pavarësisht situatës së tensionuar. Ligji për gjuhën Shqipe po jetësohet. E kjo e pengoi jashtëmase ish kryeministri Nikola Gruevski, tentoi ta godas me grusht kryeparlamentarin Xhaferi. Më pas hyri sigurimi i kuvendit dhe shmangu një incident të mundshëm. Përsëri deputetet e VMRO-s, më në krye ish kryetarin e tyre Nikola Gruevskin, tentuan që të pengojnë sjelljen e këtij ligji, por nuk arritën që të pengojnë që i njëjti të hidhet në votim. Pavarësisht kundërshtimeve, shqiptarët arritën ëndrrën e tyre shekullore. Zyrtarizimi i gjuhës shqipe shënoi një moment historik në Maqedoni, që do të njihet si ligji i kohës së Talat Xhaferit. Jashtë kuvendit, nacionalistët Maqedonas protestonin duke kundërshtuar këtë ligj. Aty shiheshin gra dhe burra që gati sa nuk vajtonin pse shqiptarët po bëhen të barabartë me ta në këtë shtet. Ajo që ka tërhequr vëmendjen e medjave ishte një grua e cila shkaravitej para parlamentit dhe këndonte këngë nacionaliste maqedonase. Ajo dëgjohet teksa bën thirrje që deputetët të dalin nga parlamenti dhe thotë se e puth tokën maqedonase, të cilën sipas saj po duan të e prishin. Presidenti i Maqedonës Gjorgj Ivanov refuzoi për herë të dytë firmosjen e ligjit që njeh përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë të dytë zyrtare. Ivanov do t'i shkel dispozitat kushtetuese nëse nuk e nënshkruan dekretin për shpalljen e ligjit për gjuhët. Ndryshe nga presidenti, ligjin për gjuhët po e përkra kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev. Ai po thotë se nga ky ligj civilizues nuk humb askush dhe se nuk shkelet kushtetuta. Po çtuani grajen? Qera? Askush nuk mund të jetë mbi kushtetutën. Me përparimin të të drejtave për përdorimin e gjuhëve nuk humb askush, por mundësohen kushte për komunikim më të mirë ndërmjet qytetarëve dhe institucioneve. Është koha të hedhim politikat e ndarjes, konflikteve dhe trazirave. Detyra jonë dhe përgjegjësia jonë duhet të jenë interesat e tërë qytetarëve pa përjashtim. Ligji për gjuhën shqipe u mirëprit nga të gjithë, duke u konsideruar si ngjarje historike për shqiptarët.